Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Shëroni tensionin e lartë të gjakut me një gotë ujë. Teknika e Japonisë së lashtë është e artë. Në Japoni është përhit të pijet një gotë ujë me një herë pas gjimit dhe shumë teste mjekësore gjithashtu kanë konstatuar përparësitë e kësaj teknike. Shërimi me ujë jep rezultate për sëmundjet e vjetra dhe serioze si edhe sëmundjet e reja moderne. Çfarë duhet të bëni? Sapo të zgjoni në mëngjes, përpara se të lani dhëmbët, pini rreth 640 ml ujë të vakët, lani dhëmbët dhe zgavrën e gojës dhe mos hani as pini asgjë rreth 45 minutave vijuese. Pas 45 minutave mund të hani e të pini normalisht. Pas çere korrësh, pra 15 minuta më vonë, nëse mëngjesi drek apo darka juaj ka zgjatur, mos hani as pini asgjë gjatë 2 orëve vijuese. Ata të cilët janë të moshuar apo të sëmurë dhe nuk mund të pinë 4 gota ujë me një herë që në fillim, derisa të mësohen, le të fillon të pinë çdo ditë nga sasia e gotave të ujit, derisa të arrin të pinë 4 gota ujë. Kjo metodë do të qëroj sëmundjet, ndërkaq edhe të shëndetshmit dhe do të kënaqen edhe më shumë me shëndetin e tyre më të mirë. Sa ditë janë të nevojshme që të shëron këto sëmundje? Për tensionin e lartë të gjakut, 30 ditë. Për gastritin 10 ditë, diabeti 30 ditë, kapslëku 10 ditë, tuberkulozi 90 ditë, sëmundjet e tjera më shumë se 180 ditë. Ata të cilët kanë artrit, këtë metodë të shërimit mund ta bëjmë vetëm 3 ditë në javën e parë, ndërsa nga java e dytë tutje në baza ditore. Ky shërim nuk ka efekt anësore, por vetëm mund të shkoni më shpesh të urinoni. Do të jetë mirë nëse keni për ta bërë këtë praktik ditore gjatë jetës tuaj, jo vetëm derisa të shëroni sëmundjen. Pini ujë dhe do të jeni aktiv. Ka kuptim, kinezët dhe japonezët pinë çaj të nxehtë gjatë ushqimit, jo ujë të ftohtë. Mbase është mirë ti përvetësojmë shprehitë e tyre të pirjes në glënka të vogla gjatë ushqimit. Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe.